ние доштање рањет, на посовтомост на институционите сигури, сменијан пас, пас и чекан долгур инвестимеве, де пакените и типу. Шпорт Франца, че ли мисли ја фут баш, се все доштање дивендет ку Антоан Ебаис, че му ка плашим интересим доштање уморме, ни штети силим до гюн, пърмез Белгради, че вием пърмез листа сърбе, експлиците ека përpra shkëmbimit e territoreve, si më të madhe me Kosovës, si pas në studentëve, Rusia është veshtuar vazhdimisht me Serbinë në politika jashtme tashme është fuzionuar me politikën e brendshme, për shkak të zgjedhjeve dhe pikpamjeve politike në atë shtet Kosovë, për shembull, ende nuk e ka marrë vazhdimin e vizave, apo për shkak të do të thotë kontestimeve që ekzistojnë në relacionin Kosovë-Serbi, kjo ka një pak drejtë për drejtë qytetarët. Kështu që politika jashtme nuk duhet parë më nga aspekti elitar, nga aspekti vetëm i intelektualëve, por nga aspekti gjerë. BE komenton për ushtri, kurse NATO komenton për ekonomi, do të ka një çrregullim kështu svaku nga ky aspekt, por edhe për faktin që shumë proceset të cilat që në arritë e që Kosova i ka përmbush kushtet siç është liberalizimi viza, do të thotë kjo ka impakt drejt për drejtë të qytetarëve dhe qëndrimit të tyre. Ne besojmë që nuk do të ketë kjo reperkusione të caktuara, do të thotë në plan afatgjatë, mirë po në plan afatshkurt, mendojmë që Kosova nuk ka ndonjë perspektivë të qartë euroatlantike, për derisa ka një pozicion mjaft rigjet nga ana e shumë partnerëve, e që këtë pozicion rigjet ne e kemi pa, edhe në kontekst të organizatave tjera ndërkombëtare, ishte rasti me Interpol, ku shtetet e BE-s të cilat nuk e njohin Kosovën, kanë qenë mjaft kundër pranimit Kosovës në Interpol. Ky vet ka qenë ndoshta kam bindjen si autore e gjitha edicioneve për politikë të jashtme dialog me Serbi. Ky edicion ka qenë edicioni më i veçantë, ka qenë kjo për shkak se është bërë 10 vjet që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Edhe tash qytetarët e Kosovës veç e kanë të qartë se çfarë orientimi në politikë të jashtme ka Kosova, se cilat janë implikimet e politikës të jashtme në funksionimin e mbrojtshëm të Kosovës, cilët janë partnerët, cilat shtete janë ato cilat e pengojnë Kosovën në arenën ndërkombëtare, si përjedhin gjërat në raport me dialogun me Serbinë dhe antarësimi i Kosovës në BE dhe në NATO. Atëherë me qëllimi kemi ndo, kjo ka qenë ndoshta shumë interesant me përmend, sepse këtë vit, kur është bëhu lumtimi, në tetor ka qenë pikrisht ajo faza kur veç u diskutu për shkëmbimin e territoreve, ku ka qenë ndoshta një dialog, një debat intensiv në për media, edhe në paraqitje të presidentit Kosovës. Në anën tjetër është ditë vetori i pavarësisë Kosovës, këtë vit, përveç fakti që nuk kemi arrit me marë njohje të reja ndërkombëtare, këtë vit Kosova për herë të parë është balafaqu me fenomenin e tërheqjes së njohjes. Askush gati se deri sot nuk ka folur për marrëdhëniet në mes të Bosnës dhe Kosovës, se sa pengesë për Kosovën është mos njohja nga Bosnia, se sa herë Bosnia përdoret nga Serbia për të bllokuar Kosovën. Ndikimi i Serbisë përmes listës serbe, një listë që u krijua në Bruksel, si një pengesë kyçe për funksionimin e mbrojtshëm të Kosovës. Kjo dhe ndërlidhet më pas edhe me asociacionin. Serbia, kur respondent janë pyet për Serbinë, sidomos, ka qenë ajo faza prej vrasës Ivanovicit, ndoshta deri sot ka qenë ndoshta faza me konflikte më të shpeshta në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe e kam pas i rrezik potenciale, dhe ndoshta për herë të parë ka qenë ajo frika se do të ketë edhe konflikt tjetër potencial mes Kosovës dhe Serbisë. Influenca e Serbisë është pas i shumë rrezikshme në Kosovë, dhe kjo prapi atribuohet listës sërbe me faktin që janë në qeverie, dhe është dhënë përshtypja që gjithë qeveria dhe funksionimi i qeverisë në varet prej listës sërbe, dhe nëse ata vendosin eventualisht me dalë, do të kemi zgjedhje, dhe faktin që ata janë takun Beograd
për me marrë vendime që kanë qenë të rëndësishme për Kosovën e kanë kriju një përshtypje që influenca Serbisë në Kosovë veç është rritë kohëve të fundit. Gjermania në Evropë konsiderohet si shteti më aleat ndaj Kosovës, se partneri më i madh strategjik, shihe qartë që perceptimi pozitiv ndaj Gjermanisë është shumë i madh, përveç të faktit që Gjermania ka, përveç ndihmës që Gjermania ka dhënë gjatë shtendërtimit në Kosovë, shihet si aleat brenda BE-s, fakti që nuk ka pas transparencë në dialog, shihet e qartë që kur sërbët janë pyet, ata kanë listu Kosovën si fitimtare në proces, kurse kosovarët kanë pas tendencë shqiptarët me listu Serbinë si fitimtare, ka pas e tillë që kanë mendu që asnjëra nuk po përfiton, kjo veç është luftë gjeopolitike mes Rusisë edhe Shtetit Bashkuarat Amerikës, edhe një tendencë e BE-s për me tregu që ka mundësi me zgjidh një konflikt si ai Kosovës edhe i Serbisë që është njëri ndër konflikte ndoshta të hapura më të mëdha në rajon. Tek pyetja e impaktit i asociacionit në funksionimin e mbrojtjes së qytetarëve të Kosovës, kanë rreth 80% kanë deklaruar që asociacioni do të ishte pengesë drejt për drejt në funksionimin e mbrojtjes të Kosovës. Kjo ndoshta edhe është zotimi më i madh të cilin e kemi nënshkruar, për cilin edhe nuk po flitet për implementimin e saj, nuk di se si duhet të implementohet ose nëse duhet të implementohet si i tillë. Andaj qytetarët e Kosovës kanë frikë që asociacioni ndoshta do të sillte një skenar të Republikës Srpska në Bosnë. Qytetarët e Kosovës ende dojnë me pas një lider të fortë që mundet që mendojnë që vetëm një lider i fortë mundet me udhëheq Kosovën në këtë fazë të dialogut. Kosova e gjen veten në një farë formë, në një farë udhkryqit orientimeve të veta. Pak në këtë udhkryq një pjesë e punës është në dorën tonë, dorën duart e Kosovës, nuk disa një pjesë varet nga zhvillimet e bujshme ndërkombëtare. Kosova, duket edhe për anketës, mbetet thellësisht pro-perëndimore, mbetet pro-europiane, mirë po, ndoshta po ndryshon mënyra se si e mendojmë Evropën. Jemi në fazat e fillimit të një falë euroskepticizmi, mos zgjidhja e problemit me Serbinë ose mungesa normalizimit të marrëdhënieve e bën të pamundur ose ja bën BE-s strukturalisht të pamundur raportet, thelimin e raporteve me Kosovën. Do të thonë ne kemi mri kulmin në cilin mund të arrijmë me BE-n, me MSA dhe nuk mund të ecim asnjë hap tutje përpara pa e zgjidhur për shkak të vendeve mosnjohëse, do të thonë në këtë BE në formën në cilën ajo është sot. Kështu që dialogu, i cili është paka shumë edhe në duar tona, do tjetë përcaktuar se si ne do të shohim raportin me BE-n e të ardhmen. E dyta është jashtë duarve tona dhe është vetë fati i BE-s, ku po shkon BE-ja.